Deputeti i VMRO DPMNE-s Antonio Milloshovski ka kërkuar dorëheqjen e qeverisë dhe formimin e një qeveri ekspertësh e cila do të menaxhonte me krizën. Në kushtet të tilla kur situata është rënduar edhe më shumë me menaxhimin e COVID-19 pandemisë, një prej zgjidhjeve të mundshme është që qeveria të jep dorëheqje e më pas në konsultime serioze me kuvendin dhe opinionin, të formohet qeveri ekspertësh i përbërë nga njerëz adekuat nga secila fushë, një qeveri që do të kishte besim të gjerë në shoqëri dhe për krahje për të zbatuar një plan që të dalim nga kriza aktuale, tha Antonio Milloshovski, deputeti VMRO DPMNE-s. Me një kërkesë të tillë, dje doli edhe kryetari i kësaj partie Hristian Mickoski pas takimit me kryetarin e Aleancës për Shqiptarët, Ziadin Sela, i cili gjithashtu ka kërkuar qeveri teknike deri në mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme. Ajo që na ndodhi sot është një dëshmi tjetër e katastrofës nacionale që zëvi solli kombit Maqedonas, qytetarëve të Maqedonisë pa marrë parasysh përbërjen e tyre etnike dhe shtetit Maqedonas. Prandaj, ata duhet të largohen nga pozicionet e tyre me njëherë dhe të organizojnë zgjedhjet e parakoshme në një afat që do të lejojnë kushtet shëndetësore. Tani duhet të fillojmë të mendojmë për idenë Aleancës për Shqiptarët, për një qeveri të shpëtimit kombëtar, një qeveri teknike ose në një formë tjetër të qeverisjes, ka deklaruar Mickoski. Ideja për qeveri ekspertësh u hap mbrëm nga Aleanca për Shqiptarët dhe VMRO DPMNE-a e u aprovua edhe nga dy krerët e partive Mickoski dhe Sela.